Shqipëria do të përfshihet nga i nxehti afrikan, ku temperaturat parashikohet të shkojnë deri në 43 gradë Celsius për gjatë javës së ardhshme. Sipas sinoptikanëve, Tirana, Elbasani dhe Fieri do të kapin vlerën maksimale të temperaturave. Pas një kohë me shi dhe të freskët rikthehet i nxehti afrikan në Shqipëri. Sipas sinoptikanëve, edhe pse jemi në periferi të nxehtit afrikan që ka përfshirë rajonin, Shqipëria do të ketë temperaturat e larta që arrin deri në 43 gradë. Kjo vjen si pasoj e valve të nxehtit, të cilat vijnë nga veriu i Afrikës, prekin Europën jugore, duke bërë që dhe territori shqiptar të jetë në ndikimin e kësaj vale. Do të jemi në periferi, por presin temperaturat të larta. Tirana, Elbasani, Berati, Fieri dhe Gjirokastra pritet që të kapin edhe vlerën maksimale deri në 43 gradë. Përsa e përket qaqeve të cilat do të kenë edhe temperaturat më të larta, ato do të jenë Elbasani, Berati, Gjirokastra, po ashtu Shkodra dhe Tirana do të regjistrojnë temperatura të larta. E Intja dhe Premtja do të jenë ditët më të nxehta. Sipas sinoptikanëve, i gjithë vendi do të jetë me mot të qëndrueshëm.